Do të jetë bregu I Fildish Zambia, finale e madhe e Kupës së Afrikës pas ndeshjeve gjysmëfinale të këtij kompeticioni të zhvilluara të martën në mbrëmje. Surpriza më e madhe erdhi nga Zambia, e cila mundi favoritën tjetër të Kupës së Afrikës, Ghana. Sa I takon ndeshjes bregu I Fildish Mali, duhet thënë që gjithçka ka shkuar si shpritej, me yjet e bregut të Fildish që kanë bërë diferencën edhe pse kanë fituar vetëm me shifrat 1-0. Kjo është finale e tretë e arritur në historinë e Kupës së Afrikës nga bregu I Fildish. Dominimi I skuadrës së trajnerit Zahowi ishte absolut që në fillimin e takimit, kur për 15 minuta bregu I Fildish godet dy herë shtyllën me Drogba pasi ngjuajte me kokë dhe Yaya Touré pasi goditë të fortë nga distanca. Bregu I Fildish megjithatë kalon avantazh në minutën e 44 të pjesës së parë, pa një gol spektakolar të Gervinhos, I cili bën një sprint afro 50 metra nga e majta dhe arrin të realizojë. Në pjesën e dytë dominimi I bregut të Fildish është I madh, por Kalu, Yaya Touré dhe Drogba nuk shënojnë dot golin e dytë. Gabon fatalisht ndërkohë Ghana, e cila ka parë veten në mënyrë surprizë të eliminuar nga Zambia pas humbjes 0-1. Një eliminim I dhimbshëm, duke qenë se Zambia shënoi golin e kualifikimit në rastin e parë që doli përballë portës ghaneze në minutën e 78 të takimit. Në pjesën e parë Ghana dominoi totalisht ndeshjen, madje që në fillim Asamoa Gyan humbi një 11 metrash, ashtu siç bëri edhe në botrorin e 2010-s në çarifinalen kundër Uruguajit. Motei Ajeu dhe Serish Gyan humbën në raste të tjera për shënim. Goli vendimtar do të vinte në minutën e 78 me autor Majukën, ndërsa pak çast më vonë Ghana mbetet me 10 lojtarë dhe nuk arrin të reagojë. Zambia arrin në finalen e Kupës së Afrikës pas 18 vitesh, kur kishte humbur kundër Nigerisë në vitin 1994. Pavarësisht se të dielën, favoritën në finalen mbetet bregu I Fildisht.